Unë nuk e kam shtruar kur dhe nuk e konsideroj rrezik diktaturën, sepse nuk është. Rama. Po nuk është tek nëse. Jemi mes Europës, jemi antar të NATO-s, jemi në shekullin 21. Nuk vjen gjikundi, por edhe po të ishte diktaturë, varet se diktaturë është. Por diktaturë, çdo diktaturë është më mirë se pushteti i Salim Berishës. Berisha është një çdo diktaturë, sigurisht, diktatura ka rregulla, ka norma. Nësa Berisha ka rregullin për të furnizuar familjen e tij me gjithë asetet e kombit. E ka gjë më të tmerr, Berisha thjesht mund të konsiderohet, siç e patën konsideruar britanikët në atë kohë, një gangster politik, një njeri që shkoi atje dhe bëri çfarë deshin me pasurinë e kombit. Ky është problemi. E kuptova. Problemi tjetër, domethënë, ky është problemi se çfarë është e çfarë nuk është. Ndërsa sa i përket, ore, mirë që nuk ka vërejtje për qeverinë, edhe që nuk ka kërkesa. As më shumë pastaj njerëzit që po të shkosh pak më poshtë, pak më poshtë, pak më poshtë, ata marrin atë informacion që qeveria s'po mbën këtë, s'po mbën atë, s'po mbën këtë.